Në debatin e fundit, ju keni premtuar 1,2 milion investime. Dhe gjatë këtyre 2 ditëve, sikur edhe ka pas raste kur edhe janë tallur, për shkak se s'keni pas edhe rast ndoshta ta elaboroni, prandaj si pyetje të thjeshtë është se si do t'i arrini këto 1,2 miliard euro investime, duke qenë të vetëdijshëm se nuk kemi përmendur më shumë se sa përmes sektorit privat. A mund të na elaboroni më shumë se si arrihen 1,2 miliard investime për 4 vite që nuk kupton çdo vit 400 milion euro investime. Do të ishte shumë e interes besoja për qytetarët me kuptu se si arrihet 1,2 miliard euro për 4 vite, se duke sikur shifër shumë astronomike. Realisht programi... Qëkore oferta 200.000 vendet punës. Programi... E para, do më thonë ka oferta edhe tjera në treg. Po në kom përmend se unë mendoj që 1,2 që është e arritshme, por oferta kundër kandidatit pas koalicionit me Rahimin e mbrin 4 miliardëshin. Se oferta e AKR-s ose Selim Pasollit ka qenë rreth 4 miliard investime në 4 vite. Por nuk është në program e kanë shkri ato. Se kanë shkri, po e kanë thënë. Unë e kom përmend 1,2 edhe mendoj që është e arritshme. Edhe në cilat fusha ndoshta? 3 fusha. Do të thotë 3 fusha kryesore, mandej 3 ati elaboroj. Ne synojmë që vetëm nga fondet komunale edhe fondet nga huamarja të investojmë diku rreth 300 milion euro investime kapitale. Do të thonë tani, aktualisht, komuna ka rreth 40 milion euro në vetë, ne synojmë që këto të rrisim, plus ligje për kryeqytetin e rrit vetë shumën investime kapitale, kështu që 2 kredit buta cilat synojmë të marrim për unazën dhe për sistemin e trajtimit të ujrave zeza, do të thonë kur nuk kuptohet rehabilitimi të rrjetit, flasim për spaku 300 milion euro. Do të thonë tu janë 300 milion euro. Jo, 4 vite. Gjithmonë po flas për 4 vite. 4 Jo, vetëm për 4 vite 300 milion euro. Secili buxhet nga 300 milion. E para. E dyta ka të bëjë me krijimin e zonës së re ekonomike industriale. Do të thonë, ato çka kemi vrejt është se punkërkuesi i Prishtinës shpeshherë heziton të kontraktohet edhe të nënshkruajë kontratë pune në zonat tjera ekonomike për te fushë Kosovës, në Drenas, në Lipjan, në Shtime edhe në Ferizaj. Ka sektor të madh të industrisë që prodhon shumë produkte Kosovës, ato që prodhon. Edhe për shkak të kostës transportit. Prandaj ne kemi dalë me një ofertë që zonat ekonomike të sjellim sa më afër Prishtinës, në mënyrë që kostoja e transportit të jetë minimale. Prandaj jemi dalë me ofertën për zonë ekonomike që përfshin rrugën për Podijev, rrugën për Mitrovic, edhe dygëzimin mes këtyre 2 rrugëve tek qendra panajireve, ku synojmë ne si komunë me ndërtu infrastrukturën dhe mandej mi ftu bizneset që të investojnë në parcelat cilat ne i ofrojmë për qiravanja. Ne e hapim një ofertë për 200 parcela, ofertë shumë të levërdeshme. Sa qysh, se do të marrë 1 miliard e 200 milion. Jo, dhe s'kam bri, do më thonë, po flasim për 200 biznese që do të investojnë në atë zonë. Edhe mund të kalkuloni sa është ndërtimi i secilës ose mini fabrik, ose sallë të hapësirë të distribuimit. Do më thonë se këto 2 kërkesa janë. Asnjëra nuk mbet ndër 2 milion euro. Vetëm investimi në hapësirë i përafrohet 1 milion shit. Okej. A mbretëm tani tek një 700 milion euro. Si masoj llogari, jemi në 700. 200 biznese me ka 2 milion. 2 milion, janë 400 milion dhe 300 milion investime kapitale. Po shkova minimale, se mund kanë kontaktu biznese që sjellin edhe makinerin që ose mundën me sjell afër Prishtinës, me shuma edhe më të mëdha. Por shkojnë pas